Rikthehem shtu bashkë në studio, po vazhdoni qëndroni me hashtag Gjesin, jemi live në të shtatë dhe në kuadër të emisionit, e dini që kemi intervista, dhe pa më kërkotë të tani të kemi intervista e parë në studio. Dhe flasim për Easy Albania, po ashtu dhe Global Women Network, ku do të diskutojmë me këto të dyja, me Sabi Osman, e cila është CEO i të dyjave, shtu që do flasim dhe do të diskutojmë më shumë se e përket risive dhe disa detajve tjera që pa tjetër dhe duhet të dini. Përshëndetje, Sabi, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit shumë që jeni në studio. Faleminderit juve. Të kohë që do të flasim për të dyja, po ndoshta më rëndësishme dhe detaje pak më interesant janë tek Easy Albania. Kështu që ke marrë dhe tabletin me veti, do të diskutojmë pak për aplikacionin i cili për Kosovën do të lansohet me datë 10 dhjetor të këtij viti. Kështu që po nisi fillimisht se si po shkojnë punët, si po shkon përfundimi i gjithë kësaj. Atëherë, për të shpjeguar pak a shumë, Easy Albania është aplikacioni më i ri, mos me thëni vetmi, i cili është një marketplace. Easy Albania është lançuar me datë 28 tetor në pallat brigadave, vjen me datën 10 në Prishtinë e pas në janar në Maqedoni. Është aplikacioni i cili bën bashk diasporën shqiptare në biznes. Ne jemi vlezër, por biznes e ende s'po bëjmë bashk. E tani është momenti që ne ndojmë biznes. Pandemia na tregoi në këto 2 vite që qepën e blejmë online. E tani ne mund blejmë çdo gjë online. Pa rrezikuar kapital, biznesi antarësohet, pa u stresuar se ku do shkoj, ku do e hap, kush është rruga më e mirë, lokali më i mirë për ta gjetur e gjitha këto. Mjafton një dyqan online e gjithë bota po blen online. Lideri Amazona ka treguar që po funksionojmë dhe njerëzit nuk kanë më kohë. Të gjithë ne vrapojmë. Sot ishte mbrëm, ishte dje ishte shumë mirë, sot u gdhim me bor. Do të thotë që ne vazhdimisht sot mund të kishim bërë 10 gjëra, po bëjmë 2. Ndërkohë aplikacioni na vjen në ndihmë që ti të kesh mundësi të rish në shtëpi dhe çdo gjë të vinë në shtëpi. Për herë të parë ne u japim një fokus shumë të veçantë të gjitha zonjave në nismë sociale ose zotërive të cilat bëjnë handmade, punime druri, çentro, se nuk e di si mund ta përshtatim bulesa tavoline. Sapunin, të gjitha këto janë për të suportuar zonja dhe zotri nga Kosova, Maqedonia, Shqiptarë, të cilët punojnë shumë fort për kulturë dhe traditën tonë dhe për ta përmirësuar këtë. E një risi tjetër që i vjen këti rajoni është shërbime në shtëpi, nëse ty të duhet një elektricist, ku do e kërkosh? Do marrësh babin, gjajën, kushërinë e tretë fisit, një komshit e lagja, kjo nuk ka më nevojë. Ti tani ke një aplikacion që gjen elektricistin, fizioterapistin, mjekun, e çdo person tjetër që ty të duhet në shtëpi. Po, e bëjmë pak një tregim të aplikacionit dhe them ka kamera, lutem që të shohim edhe se si aplikacioni. Ky është Easy Albania, është i shkarkushëm për iOS dhe Android në çdo vend të botës, por fokusi jonë i bizneseve është Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. E ndërkohë këto janë shërbimet në shtëpi, made in Albania, fashion, beauty, shtëpia, home, everything about home, real estate është shumë i rëndësishëm, teknologji, shërbimet në shtëpi, e të gjitha me radhë të cilat janë gjithsej 500 kategori dhe 9 kategori. Kemi dhe ofertat për Black Friday, kemi shëndetin, kemi turizmin pa fund, kemi argëtime të gjitha me radhë. Do me thënë janë paka shumë 500 kategori dhe 9 kategori. Kështu që konsumatori mund të gjejë çdo lloj gjëje që i duhet në një gjë shumë të vogël, në një smartphone që e këndon. Një gjë e rëndësishme sa përket këtyre aplikacioneve është shipping apo posta. Si do të funksionojë që më të ardhë deri në shtëpi? Posta është krijuar nga ne, quhet Easy Courier, është një delivery për të tre shtetet. Për ne është shumë e rëndësishme kontakti i parë që konsumatori ka me ne. Konsumatori ka kontaktin e parë ku bën porosinë dhe merr një telefon nga Easy Call, i cili shërbimi klientit 24 i dedikuar qoftë për biznesin, qoftë për konsumatorin, e më pas postieri që ta sjell te shtëpia. Kjo është shumë e rëndësishme. Ky është kontakti i parë fizik që ne kemi me konsumatorin. Unë vi nga një eksperiencë 10 vjeçare që bëj shërbim klienti për kompanitë gjigande italiane, që është Vodafone, Tele2 e të gjitha me radhë që e kanë ligj shërbimin e klientit dhe ndaj konsumatorit. Në Shqipëri sidomos e vërejmë që kjo gjëja na mungon, e ne donim që të sillim edhe një kujdes për konsumatorin. Konsumatori është ai që ka të drejtë, klienti ka të drejtë dhe kështu duhet edukohet dhe duhet mbahet si i tillë. Kështu që unë si klient kam të drejtë kur një gjë më vjen jo okay, duhet ankohem diku. Praktikisht kjo nuk ndodh. E kjo gjë me Easy Albania ndryshon. Kështu që pra qëkosa unë po dalë dhe po e përfajsoj. Një gjithë shumë interesante që ju ka pëlqyer shumë njerëzve kërë kam thënë është që nëse ti e i loguar fizikisht në Kosovë, të del Easy Kosova. E nëse e i loguar në Macedoni, të del Easy Macedonia. E në Shqipëri, Easy Albania.
Kështu që kjo na vjen për shtat, për të qenë sa më easy në jetë. Motoja jonë është easy buy, easy get, sepse realisht i mumble shumë thjesht, realisht atë produktin e pret në shtëpi shumë thjesht. Ne me datën 10 lançohemi në një event shumë të rëndësishëm, madje do thoja, do guxoja të thoja eventi I vitit për teknologjinë në Kosovë. Do jetë një fest shumë e madhe me aktor kombëtar dhe ndër kombëtar të ftuar, siç e bëm atje në Pallat Brigadave në Tiranë. E patjetër ka një fokus shumë të madh nga bizneset për të qenë pjesë e këtij eventi. Në fund të ditës ne duhet të shesim. E klienti duhet të blejë më të mirën e mundshme me çmimin më të arsyeshëm. Mm-hmm. Se të gjithë duam dhe të mirë, po duam edhe pak çmimin të jetë konkurrent. Mm-hmm. E aplikacioni sjell këtë kërkesën përballë ofertës. Dhe ti ke mundësi të shprehësh kërkesën të dalin të gjitha ofertat që ti don. Pra aplikacionin është punuar 2 vjet për të ardhur dhe për të lançuar këtë vit. 2 vjet të fuqishëm, 2 vjet në investim në teknologji. E me patjetër që ne vazhdojmë dhe përmirësohemi dhe jemi shumë dinamik në varësi të konsumatorit dhe biznesit që dëshirojnë të aderojnë në platformë. Në Izi Albania si ka shkuar? Në Izi Albania ka shkuar shumë mirë. Në Shqipëri njerëzit e kanë përqafuar shumë, e duan jashtëmase shumë. Biznesi thjesht duhet mendoj këtë gjë. Fokusi on është të kalojmë të klientelën e kufijt. Të jetë një klientel pa kufi në këtë diasporën tonë të madhe. Çfarë do thotë që unë si biznes aktualisht shes vetëm për Prishtinën ose Gjakovën, ku mund të ketë më afër, me aplikacion ti shet në Kosovë dhe Maqedoni. Kjo është ajo që unë e quaj pika më e fortë e këtij aplikacioni. Pse duhet blesh aty? Ti duhet blesh aty për të mbajtur biznesin shqiptar ose shqiptarinë e madhe. Ti duhet blesh aty për të suportuar vendin tënd. Vendi jot suportohet duke bler gjëra në vendin tënd, duke sjell lekët në vendin tënd. E ti duhet shesësh aty për të promovuar produktin tënd në gjithë të botën që ti ende s'e ke promovuar. Feedbacku ka qenë i mirë deri tash? Shumë mirë. Unë jam shumë e lumtur për këtë që njerëzit më kanë besuar, na kanë besuar ne dhe këtë aplikacion i cili realisht ngjitit e njerëzit që në herë të parë. Pse? Motoja jon është për të sjellë të ardhurat në vendet tona dhe për të suportuar njëri tjetrin dhe ekonominë e shteteve tona. Shteteve tona që ne i duam shumë njëri tjetrin në patjetër, por ka ardhur momenti që ta shprehim këtë duke bërë biznes bashk e duke bler tek ato bizneset shqiptare. Do ndalim tani pak tek Global Woman. Do të ndalim tek networki Global Woman. Atje një që ka marrë vëmendje shumë të madhe, fytyrat e njohura të cilat janë pjesë e kopërtinave, gjithmonë revistat marrin vëmendje, kështu pavarësisht networket e punës më të mëdha që bën ti me gratë. Unë jam shumë e lumtur për revistat. Je e lumtur edhe për revistat. Po, unë kur flas për Global Woman, po e shikosh tash kisha një pozicion shumë kështu tani sikur relaksova. Global Woman dhe Mirela Sula, me pa tjetër unë jam mirë njohëse, Mirelës, Linda Prendi dhe së fund mi e honës për gjithë punën... Qërë pashka përshëndesim dhe jonën? E honat përshëndes kam shumë gjanë, për gjithë punën e madhe që ato kanë bërë me gratë. E ka nisë Mirela në Londër, e ka nisë me 36 klabet e sajë ndërkombëtare. Më bëri mua un fillim isha antar aty dhe me zor po prisja që të shkoja të kuptoja çfarë po ndodhte dhe ku shkova në takimin e parë kur dola nga aty s'isha më sabi. Mm-hmm. E më beso për këtë që gjysma e gjërave që un kam bër pas takimit me Mirelën dhe klubin nuk do i kisha bër. E pastaj Linda Prendi kishte bër revistën e jashtëzakonshme që kur erdhi në Shqipëri dhe fokusin e saj e kishte këtu, ndodhi ajo çfarë njerëzit mbase se kishin menduar, por të gjithë u ngjitën pas asaj revistës. Kudo që shkon, e kanë të nevojshme të shikojnë një kush është cover i radhës. Në Kosovë, Jehona ka bërë një punë të jashtëzakonshme, e me patjetër njerëzit që kanë dashur që e kontaktoshin Jehonën, tha Jehona për pak janë bërë call center, se të gjithë po marrin telefon, o Jehona kush do dalë, biznesi që thoshte pritet duhet më ruaj mua një faqe, do thonë ishte gjatë gjithë kohës kjo trysnia për të qenë pjesë e kësaj gjëje shumë të madhe globale. E realisht është globale, më beso për këtë. E mirë si ndjenjë. Po, shumë e mirë. Më beso për këtë shumë e mirë. Kur vinë gratë aty në klap, na kap një eufori, një dashamirësi. Dhe ajo çfarë unë shikoj shumë të rëndësishme përveç networku, ti bën ca miq në jetë. Kjo është shumë e rëndësishme. Ti shkon për të ndier mirë, shkon për të bërë biznes. Aty janë gra shumë fuqishme dhe shumë të zonja që kanë arritur shumë gjëra në jetë, vet ose me ndihmë patjetër. Por ti bën një mikesh në fund të ditës. E për mua kjo vlen shumë. Po.
Unë si djalë vetë kam pa që thash as burrat nuk i lënë anash, kështu që një global. Jo, ne e kemi. E kemi Global Man, e kemi revistën. Me patjetër që ne kemi pasur speaker meshkuj të ftuar. Patjetër. Me patjetër që ne nuk kemi kundër burrave, ne bashkëpunojmë me burrat, na duan dhe i duam, s'është kjo marrëdhënia reciproke. Okay. Po si do që të jetë fokusi është tek gratët për kraja atyre. Po, kjo është shumë e rëndësishme për të suportuar gruan e cila gjatë gjithkohës, e sidomos në Shqipëri dhe në Kosovë, ka dalë nga një familje patriarkale. E me gjithë sistemin ku burri ishte ai figura kryesore e gjithë. Kështu që kishte ardhur momenti që edhe gruaja ajo bënte, por thjesht duhet të dukej, duhet të dilte në dritë, sepse shiko, nëse ti të thon bravo, e ke bërë shumë mirë, ti e ndjen këtë kënaqësinë dhe e kërkon dhe të vetja jote, që shiko se unë ja pas kam dalë. E ky është motivimi, është thelbi i të qenit i suksesshëm dhe besimit e vetja. Oh. Unë e them në klub her pas here, po e them edhe këtu. Dilni para pasqyrës. Motivoni veten, është motivimi më i mirë që mund t'i bëni. Kur vjen nga vetja. Po. Kur vjen nga vetja. Sabi, po në këtë pikë, në këtë pikë një pyetje të përgjithshme, ndoshta jo për Kosovën që është Shqipëri, por në mbar vendin, si është pozita e gruas shqiptare momentalisht në shoqërinë tonë. Po. Atëherë unë shikoj pozitën e gruas shqiptare në mentalitetin tonë dhe në shoqërinë që ne jetojmë, është një grua e cila është në luftë. Është në luftë me vetveten, në luftë për karrierë, në luftë për të qenë dhe pjesë e familjes, se mos e harrojmë ne jemi dhe nëna në fund të ditës ose motra ose është në luftë për të qenë më e mira, për të arritur atë më të mirën dhe për të pasur një barazim me meshkujt, për cilën nuk jam dakord, se nuk loboj për të qenë e barabartë me askënd. Unë loboj për të qenë unë. E loboj për të pasur atë çfarë më takon. Kështu që ne jemi ende duke luftuar për të qenë aty ku ne duam. E pa tjetër ka dhe nga ato që nga ngelu pak mbrapa, por klabi na vjen në ndim për të shuar të përpara. Kështu që unë këtë mendoj që jemi ende në luft, dhe pa tjetër kemi bërë shumë, por duhet bëjmë ende më shumë, pra që kosa kemi frym. Krejt duhet bëjmë më shumë, gjithë duhet bëjmë më shumë, pa dalim asaj se që parë profesionit, apo duhet bëjmë më shumë. Se mi duhet falenderoj shumë që ishë në studio, se do nuk naqa shumë dhe shpresoj që shkoj punët mirë, shpresoj që aplikacionit shkoj ashtu si duhet në Lansimi. Edhe unë uroj shumë. Me patjetër janë të ftuar, bizneset marrin pjesë, janë të ftuar kushdo që na dëgjon, sepse është shumë e rëndësishme që ne të jemi pjesë e këtij zhvillimi. Tashmë pas këtij aplikacioni, Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia nuk do jenë më njësoj. Pandemia na tregoi sa rëndësishme është online, kështu që gjithë fokusi është atje. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ishte kjo biseda në studio, tani do të ndalemi tek diçka tjetër, do ndalemi tek një temë shumë e rëndësishme, një temë pothuajse që është diskutuar në çdo familje dhe ende vazhdon për të diskutuar. Si të përgatisim fëmijët për ardhjën e vllaut ose motrës më të vogël? Zakonisht xhelozia është ajo që dominon dhe një përgatitje e këshilla psikologjike prindi fëmijës duhet t'i jap. Kështu që përmes këtij materiali do të mësoni shumë çka. Ju ftoj ta ndjekim dhe kthehemi prapë në studio.